Spari, mirë se erdhët në Open. Dhe mirë se erdhët, mirë se u rikthyet edhe në jetën politike aktive tashmë pas një lloj pauze. Ju do ta quani kështu? Ishte pauzë për ju? Nuk e di, ishte gjithsesi një marrje me politikën shumë modeste nga ç'kishte qenë në vitet e kaluara. Kështu që mund ta quajmë rikthim, po. Por përpara se të flasim për këtë temë, mbase do më falësh dhe ju kërkoj ndjesë ju drejtuesit edhe gazetarëve, edhe për faktin se gjithë që jemi këtu në këtë tavolinë përcjellim një lloj shqetësimi për rritjen e lartë të infeksioneve me Covid, unë do të dëshiroja që përpara se të flasim për çështje politike, t'i urojmë të gjithë atyre që po kalojnë momente të infeksionit, që ta kalojnë sa më lehtë dhe ta kapërcejnë pa dhe mbi një gjë të tillë. Është një moment i vështirë që kërkon kurajo dhe unë uroj që të gjithë bashkë ta përballojmë një gjë të tillë. Ka momente në jetën tonë ku duhet ndalim hapin, kur duhet dimë se kur duhet të ndërtojmë, se kur duhet mbjellim, kur duhet korrim, por duhet dimë edhe kur të shërojmë. Të shërojmë veten në kuptimin e arsyeve shëndetësore dhe të shërojmë veten në kuptimet shumë më gjëra se sa kaq. Sot besoj se në plan të parë është shërimi nga ky virus që është bërë një problem dhe ka kriju stres dhe angst të çdo qytetar, jo vetëm në Shqipëri, por ne mendojmë për vendin tonë dhe për familjet shqiptare. Kështu që uroj të gjithëve që ta kapërcejnë sa më parë dhe gjithë bashkë të ja dalim bashkë.